Ata që qëndrojnë pranë teje në heshtje, kur gjithçka tjetër është kundër, janë ata që kanë kuptuar vlerën e vërtetë të besnikërisë. Nuk janë fjalët e mëdha ata që tregojnë kush është besnik, por prania e qëndrueshme në çastet më të errëta. Në kohë sfidash, kur shumë largohen, ata që mbeten janë pasqyra e asaj që do të thotë të jesh vërtet besnik. Këta njerëz janë thesare që rrallë gjenden, por që kur i gjen, duhen ruajtur me gjithë zemër, sepse lojaliteti i tyre nuk varet nga rrethanat, por nga forca e lidhjes që kanë ndërtuar me ty.